Pavarësisht përmirësimit të situatës së COVID-19, vaksinimi jo vetëm do të vazhdoj me të njëjtat ritme, por edhe do të intensifikohet. Ky është edhe qëllimi, qytetori do të vazhdoj të jetë muaj i hapur për vaksinimin anti-COVID, thot drejtoresha e shërbimit parësor për zonën e Veriut, Lindita Haxhia. Edhe tetori u shpall si muaj i hapur për vaksinimin. Kështu që u ngjer rastin të vënë duke gjithë qytetarëve të Shkodrës, por jo vetëm Shkodrës, që do jemi përsëri në gatishmëri për të patur gjitha qendrat shëndetësore dhe institucionet ku ofrohen vaksinime të hapura me qëllim arritjen e mbulesës vaksinatore në gjithë popullatën tonë. Për të shpejtuar vaksinimin edhe në zonat malore, si dhe tek ata që shërbimin shëndetësore kanë në distancë të largët, është organizuar puna me ekipin mjekësor Lëvizës me automjetet përshtatshme për këto zona. Na ka ardhur në ndihmë pikërisht makina lëvizëse, e cila shkon der më der dhe bën vaksinat në personat siç e thash të pavaksinuar. Është normalisht është ndihmëse për ne si operator rajonal, pasi ne jemi zona Veriut dhe di që tashmë e dinë gjithë që Veriu ka zona shumë të larta dhe të paaksesueshme me pjesën e qendrave shëndetësore. Ne kemi bërë një plan që do të vazhdojë gjatë gjithë muajit tetor dhe aktualisht jemi në pritje të ardhjes makinës në malësi e malle për të vazhduar pasandaj në Hast, në Kukës, në Mirdit, në Puk, në Lezhë, edhe për të funduar pasandaj edhe me Shkodrën, pasi jemi në pritje të titullarit me fillu dhe procedurën me Shkodrën. Në përbërjen e ekipit lëvizës të bluzave të bardha për vaksinimin, janë specialistët më kryesor të këtij procesi. Grupi përbohet prej 3 ose 4 vetash në varësi dhe të numrit banorve që kanë planifikuar ata për të bërë vaksina. Normalisht do të jetë mjeku i qendrës shëndetësore që do i shoqëroj, do të jetë vaksinatori se zben dhe është dhe një ekip i përcaktuar nga njësia vendore që është epidemiologu ose ndihmës epidemiologu. Makina është e përshtatur me të gjitha pajisjet me qëllim që në çdo moment jenë aty për të parandaluar çdo lloj gjëje që mund të ndodhë. Deri tani në qarkun e Shkodrës janë vaksinuar 115.500 shtetas, nga këto 62.400 me dozën e parë dhe 53.100 me dozën e dytë, ose 32%.